Kërkesa parë është krimi minimum 500. Me qëllim të zgjerimit dhe rritjes së hapësirave për rekreacion dhe shfrytëzimit sa më efikas të parasë publike, Komuna e Prishtinës ka vendosur që përmes partneritetit publiko-privat të realizoj 5 projekte. Projektet që u prezantuan nga pushteti komunali Prishtinës para partnerëve privat janë ndërtimi pishinës olimpike prapa palatit të rinis, parkingu në toksor pran fakultetit të filologjis, projekti për ndërtimin e qarqisë vjetër në qendër të Prishtinës, ndërtimi kompleksit banesor dhe afares në rrugën B, si dhe projekti për ndërtimin e stacionit qendror në hyrje të qytetit. Buxheti i Prishtinës është dikur 63 milion euro, përfshi këto edhe pagat edhe gjitha zonat në fond për investime kapitale në ambesin një shumë dikon, kisha me thonë, 10-15 milion euro për investime kapitale të natyres të cilin do t'i prezentojmë sot. Ndërsa ne sot në 5 projekte po flasim për investime që kalojnë shumë në mbi 100 milion euro. Pra, ka projekte të cilat janë të mallësisë së vogël, mallësisë së mesme dhe kemi projekte të cilat po e them janë të një niveli pak më të madh, që nënkupton se, do të thonë, nuk kemi mundësi si komunë t'i financojmë. Ambasadori Britanisë së Madhe në Kosovë, Ruari O'Connell, tha se shteti i tij do të vazhdojë të përkrah Kosovën, ndërsa pret që institucionet qoftë qendrore dhe ato lokale të luftojnë korrupsionin. Kosova ka përgjegjësim të plotë për zhvillimin e saj. Por ne jemi këtu për të ndihmuar. Britania dhe Kosova kanë një interes të përbashkët. Ne dëshirojmë, dhe mendoj që edhe qytetarët e Kosovës dëshirojnë, të shohin një Kosovë të përkushtuar drejt një qeverisje të mirë, të përkrahur nga strukturë vendore të përgjegjshme, transparente dhe funksionale, të aftë për të zhvilluar ekonominë e vendit. Andaj, unë mendoj që Prishtina dhe Komune Prishtinës duhet jetë ambicioze në projektet e saj. Duke treguar përvojën e tij si një gjerman që vepron në Kosovë, drejtori kompanisë gjermane IQ Link, Jens Reichenba, tha se institucionet e Kosovës mund të jenë të suksesshme nëse nuk bien prej korrupsionit. Kemi filluar veprimtari në gusht të vitit kaluar me punonjësin e parë, pastaj kemi pasur një proces të faturimit sfidues edhe me një prej ndërtesave të cilën e kam marrë me qira dhe me gjitha të kam qenë në duar të sigurta që nga filimi. Ajo që tha ambasadori O'Connell që është me rëndësi për mua se ti respektoni këto regula evropiane dhe tu tregoni njerëzve se mund të jeni të sukseshëm në këtë vend nëse i respektoni regula dhe nëse nuk bini prej e korupcionit. Qëllimi i konferencës ishte që të informojnë investitorët e mundshëm për projektet që Komuna e Prishtinës i ka prioritet. Pushteti komunal pritet që së shpejti të hapë tenderin për kompanit private, për projektin e parë i cili do të jetë ndërtimi parkingut nën toksor afër fakultetit filologjik, duke vazhduar pastaj edhe me 4 projektet e tjera.